Ashtu si që pritej, majoranta në komisionet parlamentare rëzoi 5 dekretet e presidentit të Republikës, 3 prej të cilave lidhen me ligjin dhe kontratat koncensionare dhe 2 të tjera për çështjet e pronësisë. Deputetët në Komisionin e Ekonomisë kanë gjetur të pabazuara shqetësimet e kreut të shtetit, duke lënë në fuqi afatin 1 tetor kur nuk do të jepen më koncensione me propozim të pakërkuar. Paralelisht edhe për 2 kontratat koncensionare, ato të ndërtimit të rrugës Milot Baldrean si dhe Orikum Dukat, 2 projekte shumë të debatuara për kostot e tyre, Komisioni i Ekonomisë vendosi t'ia kalojë sërish parlamentit për miratim pas një ndryshim. Përfaqësuesi i presidencës, Bledar Dervishaj, përforcoi qëndrimin e tij se këto 2 projekte rrezikojnë buxhetin e shtetit për shkak të kostove të paparashikuara, ndërsa ngriti shqetësimin se Ministria e Infrastrukturës, si autoriteti kontraktor i 2 kontratave, ka refuzuar të japë informacionet e kërkuara nga Presidenti i Republikës. Presidenti ka adresuar në 2 shkresat veçanta kërkesë për informacion kuvendit, Ministrisë Financave, Ministrisë Transportit dhe autoritetit kontraktor, autoritetit rrugor shqiptar. Duke sugjeruar që për shkak të afatit të shkurtër 20 ditor të shqyrtimit të ligjit, ky informacion të jepet brenda 5 kusht. Nuk u kthye përgjigje brenda afatit të shqyrtimit, as ka autoritetit rrugor, as ka Ministria e Transportit dhe as ka Ministria e Financave. Pavarësisht këtij shqetësimi, numri 2 i Ministrisë së Infrastrukturës, i pranishëm në komision, nuk dha asnjë sqarim për këtë mungesë komunikimi mes 2 institucioneve. Deputetja Blerina Gjulameti argumentoi se procedurat e 2 projekteve rrugore janë bërë sipas ligjeve në fuqi. Argumentimi që ka renditur Presidenti i Republikës ka të bëjë me paqartësinë, mungesën e transparencës dhe bazueshmërinë ligjore në vlerësimin e projektit të koncesionit PPP. Miratimi i kontratës së koncesionit me këtë procedurë është në përputhje me kuadrin ligjor aktual. Gjitha argumentet që ka renditur presidenti për të rikthyer këtë projekt ligj janë argumente të cilat nuk qëndrojnë dhe duke u bazuar dhe në informacionin që ministria propozuese këtij projekt ligji do të na japi, u mendoj dhe i ftoj të gjithë antarët e komisionit të mos e miratojmë dekretin e presidentit. Majoranca la në fuqi edhe 2 nismat ligjore që lidhen me pronat shtetërore që bëhen pengesë për zhvillimin e investimeve në zona të caktuara, duke i dhënë përparësi investitorit.